kanë kufitare të KKV-s në kuadër të planit të masave që merren në fakt në edhe... Aida, në fakt, virusi, koronavirusi cili shfaqur në Kinë ka më shumë predispozicion që të preki dhe një pjesë të Evropës, kryesisht ato vendet të cilat kanë dhe linja direkte aerore për mes krye qyteteve përkatëse. Një prej këtyre shteteve që rezikojnë pra të preken është edhe Greqia, pasi ekziston edhe një linjë direkte aerore mes Athinës dhe Pekinit. Por që gjithsesi, këto janë të paktën janë masa që kanë marrë nga ana e shtetit fqinj, por që do të reflektojnë normalisht edhe në Shqipëri, në pikën kuvitare të KKV-s, e cila pritet në fakt, si pas informacioneve gjysmë zyrtare, pritet që së shpeti të instalohet një instrument i cili është efikas për të zbuluar raste të prekjes nga koronavirusi. Këto informacione në fakt janë siguruar përmes burimeve nga DSHP-ja e Gjirokastrës, por që gjithsesi pritet të konkretizojnë gjatë ditëve në vijim kur dhe do të kemi dhe një panoramë edhe Piro, më të qartë. Po në rast se nuk është vendosur kjo aparatur apo instrument siç e cilsove ti, atëre çfarë masash ke vërejtur? Pra ku konsistojnë këto masa, ndërkohë që ne ishim në fakt edhe me konferencën e task force-s, por çfarë ti vetë ke parë atje duke qenë se ka linjë direkte nga Greqia? Atëherë, në fakt, në aeroportet, kryesisht në aeroportin e Athinës, ka linjë direkte me Pekinin, ka ashtu si dhe aeroportet tjera që janë pjesë e Bashkimit Evropian, janë të instaluara disa instrumente të cilat identifikojnë pacientët e prekur mes mundjen e koronavirusit për mes retinës së syrit. Presupozohet që kjo instrument të jenë të instaluara dhe në pikat dalse të Republikës Greqis me shtetet të tjera, kryesisht edhe me Shqipërinë që është edhe që lidhe nyjen më të madhe kuvitare toksore mes dy vendeve. Pra, informacionet më të fundit specifikojnë që Ministria e Shëndetësisë do të instaloj këto instrumente në aeroporta apo dhe në pikat më nevralgjike kuvitare, si që është pika kuvitare, një prej cilave që është pika kuvitare KKV-s. Pra, jemi në kushtet kur koronavirusi po përhapet jo ndjeshëm, por që të paktën përhapet dhe ka sinjale të prekjes nga kjo sëmundje edhe në shtetet të cilat kanë linja direkte aerore me styre. Gjithsesi, masat që pritën të ndërmeren gjatë ditëve në vijim do t'jenë emergjente, pasi bëhet fjalë për një virus i cili nuk ka shpëtim pra për njerëzit e prekur. Gjithsesi, në fakt, thuhet, presupozohet që këto mase do të konsistojnë në identifikimin e personave të prekur. Duhet të theksoj këtu Aida që Gjirokastra dhe zona jugut kanë operojnë me agjenci të ndryshme turistike të cilat kanë lidhje kapilare me agjenci turistike nga Azia, kryesisht nga Kina dhe normalisht në sezonet të ndryshme, kryesisht në sezonin e verës apo dhe në sezonin e vjeshtë të zdimrit, operojnë pra që vinë kryesisht turist, kryesisht nga Kina, për mes Greqis pra, kryesisht vinë nga pika kuvitare e KKV-s dhe shumë rallë dhe të themi fare pak vinë për mes vijës toksore nga veriu i Gjirokastrës kryesisht nga Tirana. Por që kryesisht të përqendruar turistët vinë në rrugën toksore për mes pikës kuvitare të KKV-s dhe kjo është dhe rrjedhimisht dhe pritet të instalohet pra një instrument, por që gjithsesi ky është një variant që është hedhur nga ana e Ministrisë Shëndetësisë, por që pritet nëse do të konkretizohet apo jo gjatë ditëve në vijim. E kuptoj, ndërkohë Piro, pyetja e fundit është, a ka ndonjë lloj shqetësimi apo jo panik, se panik është fjalë e madhe, por një lloj shqetësimi ndjehet në Gjirokastër? Ne flasim çdo ditë për lajme që vijnë nga bota. Ne sot kishim pikërisht task force-un në një konferencë. Ju më sillni këto detaje dhe faktin që Greqia ka linjë direkte Athina, pra ka një lloj shqetësimi qytetar në Gjirokastër, pavarësisht se keni një klim relativisht të mirë dhe nuk keni problematika me respiratorët, ndoshta si këtu në kryeqytet që edhe ajri është edhe më i ndotur, por gjithsesi keni të tjerë tregues.
Atëre, Aida, problemi është i tillë. Pasi Gjirokastra vizitohet shumë nga shumë turistë, nga Azia, kryesisht nga Kina, dhe normalisht të parë që duhet të jenë të shqetësuar, janë edhe pronarët e hoteleve që qëndrojnë, pra që qëndrojnë qytetarët kinezë, pra shtetasit kinezë. Dhe normalisht deri tani në këto momente që po flasim, nuk është se është faqur ndonjë shqetësim gjoftë ky dhe në nivele të ulta, por që gjithsesi frika ekziston, pra ekziston një farë lloj frike, pasi lajmi ka marrë dhënë, pra prej disa ditësh, për koronavirusin, dhe normalisht edhe më thonë, para pak minutash më thanë edhe që dhe agjencitë turistike që operojnë mes dy shteteve janë shumë të kursyer në garantimin e ofrimit të shërbimeve turistike të shtetasve që vinë nga Azia. Dhe normalisht para 5 ditëve të paktën, ky është një informacion je ka marrë nga një agjenci turistike, ka refuzuar të operoj dhe të lejoj penetrimin e shtetasve e turistve kinez në teritorin e Republikës së Greqisë dhe të Republikës së Shqipërisë. Gjithsesi, këto janë informacione që janë kuadrin e informacioneve, le të themi, jo të rësisht të plota, jo të rësisht të zyrtarizuara, po që janë informacione që rjedhin nga punojnësi që operojnë në agjencit e ndryshme turistike që kanë ndikim qoftë në Greqi, qoftë në Shqipëri, pasi janë një joint venture me styre. Faleminderit, Piro, për gjithë sa solle në vëmendje, është një nga çështjet kryesore në fakt të ditës, kështu që ne do të jemi në kontakt her pas here nëse do të ketë reja për këtë çështje apo ndoshta edhe për detaje të tjera. Teksa rikthehem në studio, është momenti që të shkojmë me reklamat, mos u largoni, jemi sërish pas reklamave, pak minuta janë me të tjera zhvillime të ditës.